السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. E kush është në rrugë më të mirë se ai të thërret në rrugën e Allahut, që bën vepra të mira dhe të thotë: Unë jam prej muslimanëve. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ajma'in wa man ittaba'a hudahum bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا وتول أمرنا وفك أسرنا وارحم بعثنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واستجب دعائنا يا مجيب السائلين. يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. تداشر الغيز المسلمان الله جل شانه وجل جلاله me këtë ajet i kerim që urdhënon Allahu ale mbi muradi, ne jetojmë disa minut dhe marëm disa frim në nënhijen e fjalëve të Allahu të Gjelal dhe në nënkulmin e medresës së Rasulullahit alehi salatu vë selam, duke i u lutë Allahu të fuqi plot, Allahu të gjithdijshëm dhe plot mëshirë, që aj me mëshirën e vetë, neve si gjunahtarë pre azapit të gjehennemit të nashpëton, gjennetul firdausin nasib të nama. Amin. Dhe zërë të dashë, në njën ajetin që lecova para jush, inkuadrohme me disa fjarë të shkurta, që të hargjëm sa minut nga jetë ajo njaf të shkurt, duke shpresu në Allahu të Gjelal, që frimarjet tonë të cilat i hargjëm në këtë vend dhe në këtë moment, Allahu me Gjennetul Firdaus të ne kompenso. Na jemi të vetëdijshëm se Allahu të Gjelal nuk ka rëndë një pun të dobishme përveç se na ka porosit. Nuk ka ndo një pun të ndaluar përveç se na ka ndo një pun të dëmshme përveç se na ka ndaluar. Pra qka është e mirë për ne, Allahu na ka porosit. Dhe çdo pun që na ka porosit në dhëtë kemi bindje nga thellësia e zemrës e shpirtit dhe besimit në Allahu të Gjelal, që pasi që Allahu na urdhënon, ajo është dobishme, edhe pse ndo një herë neve nuk në tëmë. Nga punët të cilat nga ka ndalu Allahu të Gjelal, dhe të kemë bindje se ajo është e dëmshme, pra ne Allahu nga ka ndalu. Edhe pse ne në shumë raste këtë nuk e kuptojmë. Pra, sot të themi disa fjalë, lidhje me bujarin, lidhje me shpenzimin, hargjimin në rrugë të Allahu të Gjelal. Por kjo ndahet në dy pjesë. Njona është obligative, tjetra është vullnetarë. Pra, ajo obligative, si musliman, është zekjati para ta që kanë pasuri dhe i plocën kushtë. Ndërsa, ajo vullnetare, është sadakaja, ndihma vullnetare, hajrati, e kështu më rrëtë. Allahu Dhul Gjelal, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në vitin e parë të hijret, por sa u shpërngulën muslimat në Medinë, së pari u bo farz zekjati. Qëka të në thotë fjallë e zekjatë? Muslimoni kur të ndinë fjallën zekjatë duhet të gëzohet. Dhe kur e shef se i është bërë borç zekjati, duhet shumë të gëzohet. Pse? Se fjallë e zekjatë do në të thotë pastrim i pasuris dhe shtim i zahë. Këtë kuptim e ka fjallë e zekjatë. Pra zekjatë në gjuhën arabe do të thotë e pastron pasurin e muslimonit, pastaj edhe e shtonë,
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është porosit nga Allahu xhelal që jo kjo të bëhet vullnetare, mënyrë vullnetare siç e bëjmë ne. O vëllezër të dashur, ne kemi humb një pjesë të madhe të asaj originalit të festës. E kemi humb për kuptimin e saj. Ne zekatin e llogaritim punë vullnetare me dashja, me nuk dash nuk jam. Si mjetë se kam rendi, nuk jam. Subhanallah. Si mjetë nuk e kam për borç, nuk jam. Ama unë vendosë. Pra, vezet të dashë. Ata muslimat e parë kanë qenë kretë ndryshë. Ata obligimin e kanë ditë si obligim dhe nuk kanë libë rrugdarë. Përveç se e kanë zbatu. Çdo obligim e kanë zbatu qëtu për pikshmëri dhe me vullnet. Ndërsa të ne ndryshojnë sendit, na punët obligative i kemi bërë vullnetare. Si du të fali, namaz fali, po nuk du së fali. Du të japë zekate, ja, po nuk du, nuk e japë. Ato që fali mirë bëjnë, qëtu dhe mirë? Ato që fali, lumë ato që fali, ata mirë bëjnë. E ti që së falish? A kjo është punë vullnetare, banë mirë, zbanë mirë? Jo, duhet dhe është obligim. E njojta është me zekate. Zekati duhet të jetë. Allahu xhelal nuk i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ato që do ta bëjë zekatin, ti pranoj e pastaj ju ndihmon fukarave, e përgatit ushtri e kështu me radhë. Por i ka thonë, "Hop, merr." Pra zekati merr, të vëllai tash merr. Po pasi që nuk ka sheria, pasi që nuk ka bashkësi islame, pasi që nuk ka organizatë e cila në mënyrë organizative ta të bënë zekatin, dhe të mos mbesën njerës nevojtarë. Allah, statistikat botërore ndër musliman të regojnë se po të japim musliman dhe zekatin nuk mbetet asni musliman fukara. Asni musliman nuk mbetet fukara, po të japim musliman dhe zekatin. Por, në limit është, pëse tash ka fukara? Atëherës ka pas, me të vërtet, pasuria ka qenë shumë pak. Me gjitha to, më pak ka pas fukara atëherë, se sa sot, kujti njënë në nëzër të dashë. Ata edhe ne, si është dalimi, mes atyre muslimanve të vërtejet dhe mes muslimanve të sodit, ne mund të themi jemi musliman, mund të mburemi me islamin tonë, po valë, punët a i kemi të islamin, kjo i njënë sigur, ti mund të amash një shenjë të Mercedesit edhe që avesh fiqës. Edhe thua që fiqë, po e ka shenjë në Mercedesit. Po, shenjën e Mercedesit mund t'ja vesh fiqës, po motorin nuk mund t'ja vesh. Fiqa nuk e parë motorin e Mercedesit. Ato kanë qenë muslimon Mercedes me motorin e tyre, me zemrën e tyre. Ndërsa ne jemi muslimon me shenjën, edhe ne si kur ata. E qka kemi ne të njashme në ata, ta është do të shofim dhe se të dashë. Pra, hudhë min e walihim sadakatën, tu ta hirhum o tu zekihim. Merë pre atyre, sadaka, që do të të zekati në shumë raste përmendet me emi sadaka, por në përgjithësi sadaka është diçka tjetër, zekati është diçka tjetër, edhe pse zekati në disa raste përmendet me emi sadaka. Sot o vlezër të dashë, në këtë shekë që pasuri e pasuri ka të panumë, në shumica e njerëzive vujnë nga ushtimi i tepru, nga haja e tepru, kanë probleme me rëndësi, me kile, ka hip njëri u, të hongët, kanë probleme me gjumi, gjumi se bërahat, për ata që kanë hip me kile, qëka të bërë, kanë qita se bicikleta për të shtru, orbitre, që të humbje kilash, të muslimoni s'ka nevoje me ato të humbje, po a i duhet të agjëron, duhet të punon, duhet të lëvis, të mos kanë tepër, si që është katalogi jonë i ushtimit, në kurë kemi, kemi probleme me sheqerin, me zemrën, me kile, nuk do të thëtë të gjithë, a i mund dikush të ketë problem me zemrën, pa në një gabim të ti, dikush mund të keshe, mund të ketë kile të pruara, pa gabimin e ti, por flasim për shumicën, gabimet vinë nga vetë ne, nga ushtimi të pruar, nga ndeja, nga përtacia, subhanallah, punë fizike jo, ecje jo, lëvizje në namaz shumë pak, për si ku të falje namaz natën, të le anështë dhe herë, ne kemi bo të radit, e kemi kufizu namaz natën dhe dhe në të fundit të Ramazanit, edhe ato me buqon, edhe u kriman, jo dhe dhe, nuk është dhe në të fundit të Ramazanit, namaz i natës ka qenë sunet i pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam,
kaqë. Gjithë jetën e tij, dhe ashabët e tij, e tabiinët e muslimanë të mirë, kanë falë namaz natën, e ne namaz natën jo. Pra gjumë tepër, ha tepër, flinë shumë, pas të hastalëke. Pas të probleme. A njërës, ka njërës, kështu është një statistikë, për të cilën nuk du të gaboj, vëzër të dashu, si është gjendja ekonomike sot në botë, gjithë kjo pasuri që është në dorën e njërzive, që ka njëri nuk e din sa pasuri ka dhe nuk din ku të hargjon, si është gjendja e palës tjetër, në qdo 5 minuta në botë, në qdo 5 minuta në botë, vdes një fëmi për ushtim. Në 5 minuta një fëmi vdes për ushtim. 850 milion vdesin në tërë botën nga ushtimi jo i pastë, dhe më thonë, vujnë, jo vdesin vujnë. 850 milion vujnë nga ushtimi dobet, nga barnat, nga ujë jo i pastë. Por shemë në Afrike, në Azi. 65% të muslimanëve në Palestinë nuk i kanë kushtet normale për jetë. Dhe më thonë, qëfar gjendje? 400 milion në Azi nuk kanë kushte normale. Kushte normale pra banes nuk ka si kushi, ushqim nuk ka, ujë pastër nuk ka, barna për fëmijë nuk ka, qumsh për fëmijë nuk ka. Qëfar gjendje katastrofale? Dërsa në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, ki problem shpejt të shëru, pse? Hudh min amwalihim sadakatan. Merë prej pasunikve, ndaja fukarave, dhe kështu që nuk ka pas kësi problemi, këse numër katastrofal, numër të mjerushëm, për ushtim normal, për ujtë pastër, për barna e kështu më rrëmë. E pse ta shkëndodhet se nuk ka organizim, nuk ka organizim. Vezër përdashmë, në vitin 77 të Hijretë, Omer bin Abdul Azizi, radiallahu anhu, është i pari cili ka ndërtu një objekt të posaqëm për njerëzit e vafë. Pastaj, atyre që kanë pas njerëz të hendikepuar në familje, njerëz sakata me probleme fizike, ju ka qunë nga një shërbetor, ja ka qunë asaj familje që t'i shërben t'ja ruin atë sakatin sa e duhet me shku në punë. E, sot akati ku ndishtë? Nëse një familje ka një sakat, një invalid të shpia, ose ka një njeri paralizuar, ose ka një plak që ka nevoj për hizmet, parë zotin, a ka ndë një shtetë që qënë ty njerit të shpija të arruin, ka ndë është organizatët cila i merët të sakatët, në shtëpijin e sakatët dhe i ruën, po ajë, si ndin vetën jashtë familjes, jo, Omer ibn Abdul Azizi, nuk ka bon shtëpijit posaqme për të hindekipuar, por ka që njeri a në shpijit vetëri, ati të nana dhe të bërë, të fmit e vetëri, por ja ka që shërbetorin, që a i të shërben ati, shteti e ka pagu. A i ka marrë rrë për shtetit, shteti i ka pagu. Tren rrime, brenda 24 orëve, që të arruin atë njeri qëni ka nevoj, dikush të ndihmonë. Pra to, në islam për ka hmotje, islam i ka drejtu këtë punë, islam i ka shëru këtë probleme. Por, kur u largu islami, nga njerëzia, e gjeti njerëzia në fatkesia. Andaj, një alim për ulemave të hindin, Ebul Hasan e Nedevin, ka shkruajtur një libër me argumente të plota se sa ka humbur bota me largimin e islamit prej troje. Në më thonë me praktikimin e islamit, që kur kanë qenë hulefat, e kur kanë qenë hulefat Osman, sidomos Osmanli, po në qëfar lumëturije ka jetu njerëzia, dhe se të dafë. Pra, me largimin e islamit nga pushteti, ka pësu në barë bota, me argumente të forë, jo vetë muslimon, po gjithë njerëzia ka pësu disfarë, me largimin e islamit prej praktikës e ti ndër njerëz. Pra, një parim i kësaj është, pra, lihma materiale atyri që kanë nevojë. Ebu Bekri radiallahu anhu, Hazreti Ebu Bekri, pasi erdhën në pushtet si halif, si zavendës i pejgamberit sallallahu alejhi, pasi qëndroi jetë pejgamberit, po shumë karakteristik, se pasi qëndroi jetë pejgamberit, nuk e vorrosën pejgamberin muslimon para se ta zgjedhin halif. Çka do të thotë halife? Do të thotë kryetari muslimon, nuk e vorrosën pejgamberin. Pse? Se nuk mund muslimon të jenë pa halif, pa udheqës. E sot muslimon ka udheqës, bile shumë mire kanë halë,
pa udhëcës shpirtëror, pa pushtet të tyre, nuk e varrosën pejgamberin derisa e zgjodhën Ebu Bekrin, pastaj e varrosën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E kur erdhi pushteti Ebu Bekrit, disa njerëz të smur me iman të dobët, çka thanë? Mohum zekat. Thanë ne tash nuk japim zekat. Namazin da falim, Ramazonin da agjërojmë, por zekatin nuk e japim. Pse nuk e japim zekatin? Se zekatin ja kemi dhënë pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi ka ndruar jetë dhe na e mohojmë zekatin. O Ebu Bekri, nuk ta japim zekatin. Çka tha Ebu Bekri radiallahu anhu? A tha vallam njërësh me dhonë zekatin, mani o burë, pa nuk bëmbre pa zekat, pa zekatin është farz, pa Allahu kemë bereket, pa nëse nuk kemë zekatin dënon në gjehnem, të në fjarë tonë, qif, neve që këna kam betash, neve në kam bet që themi vlezër dhe muslimon, të pasu, o burë a jemë një zekatin, që Allahu këllë gjelar ja u shkon pasurin, ja u pastron, ja u run familjen, ju gradon me gjehnem, po që se jo, ju parkohet pasuria, ju humbet pasuria dhe dënohni me gjehnem, që ka që imja. Ja, Ebu Bekri nuk tha kështo. Ebu Bekri, jo, vallë. Çka tha Ebu Bekri? Tha nuk e jepni zekatin, tha boni gati, pregatis ushtri, ju shpalli luft. Se ju jeni murted. Murted jeni ju. Tha Ebu Bekri rëdhe Allah anu. Aj që e mohan zekatin, aj është murted. Që dhe në tëtë murted? Ka dalë për din. E unë murtedet, tha nuk i lakë pa i luftu. Dhe ju shpalli luft. Dhe pregadit ju shtrin, kur e panë ato se Ebu Bekri dhe ti surman, që tjere ti thanë, ja Ebu Bekri, na kemi probleme tjera, ta shti, o shtrazu pak shteti, dhe kemi probleme, që shti, që frant hapën me ata, a më një bre Ebu Bekri, e besu në Allahun, e fali namazin, a shru në Amazonin, le që shti me zekatë, tha Ebu Bekri rëdhe Allahu anhu, vallahi, aj që se jep zekatin, tha nuk ash musliman, aj është murten, dhe unë dhe ta luftoj derin fun. Dhe pregaditi ushtri, kjo është histori shumë e vërtet, që Ebu Bekri u shpalli luft dhe i llogariti murte. Kur e panë se Ebu Bekri e ka serios këto, u dorëzuan, atëherë thanë, poja Ebu Bekri, që dhe të japim zekatin. Çka tha Ebu Bekri? Vallahi, nëse dikush ja ka dhënë pejgamberit deve me kërpesh, e mu ma bjen deve, e do të marrë kërpeshin, për kërpeshin kam le luftu. Se pejgamberit ja ka dhënë mu ma ndalo, nuk lejojt zbehet ti. Nuk lejoj të fillojt të dopsohet këfe. Sigur ka qenë kohë pejgamberi që ashtu dhejt edhe në. Kështu tha Ebu Bekri rëdhe Allahu anhu, i cili ishte shumë i urt, ishte shumë i but, a është halif, a është sabend si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe tha kur se si nuk lejoj, jo devën të mandali, po edhe kërpeshi nuk e leo të amore. Kishte qëndrimi Ebu Bekri, e Allahu këtë gjelar, shka thot në Koran në vlezër të dashur. Për ata që si janë musliman, thënë, wa in tabu, nëse ato pendohen, wa akamu salate, e falin namazin, wa atu zekate, dhe japin zekatin, fe ihwanukum fit din, atëherin vlezrit tuj në din. Pra, namazin, zekatin. Pra, aj që pranon islamin, dhe ta falje namazin, dhe ta jape zekatin. Atëherë bëhet vla në ti, e nëse nuk e falë namazin, për të cilin kemi forë, që s'ka diskutim, pas nej, e ndalë në zekatin, a nuk është vla musliman. Fe i hua në kufitim, kjo të rëna jeti koranore, vëzër të dashë. Të mos më ndonë dikush se jënë fjallë të gjallarë, tënë fjallë të Allahu dhulgjallarë. Nëse e falë namazin, japin zekatin, janë vlezrit e tuj në din, atëherë kanë hinë islam. Pra aj që ka hinë islam, duhet kështu të vepro. Se Allahu Gjellar në 32 vende e ka përmend namazin bashkë me zekatin. Namazin bashkë me zekatin. Dhe kanë thonë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, janë tri çështje. Janë tri punë islam, që ato shkojnë çift, njëna pa tjetrën nuk pranohen. Njëna pa tjetrën nuk pranohen. Cilat janë ato ja Rasulullah? Tha, Allahu Gjellar në Kur'an thonë, Ati'u Allahe wa ati'u Rasul. Itaat Allahut dhe pejgamberit. Nëse Allahut i bën itaat pejgamberit jo, Allahu se pranon as itaatin dhe ti. Bashkë me pejgamberit. Pastaj, wa abudu Allahe wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsan. Adhuroni Allahun të pashoqë dhe prindërve bëni itaat. Prindërit respektoni.
nëse dikush Allahun adhuron, prindin se respekton, Allahu s'ja pranon as adhurimin e tij. Nuk i ndon të dijen. E pastaj e krijon salate wa atu zekat. Falë një namazin dhe jep një zekat. Njeriu i cili namazin e falë, zekatin nuk e jep, Allahu xhelal nuk ja pranon as namazin atij. Mund ta ketë la borxhin ndoshta, po kur fardobie nga namazi ti nuk ka, pse e ka ndajt namazin prej zekatit. Vëzër të dashë, pra këtu janë argumentet të forta, të cilat na bindin herë për gjithmonë, se çështja e zekatit nuk është punë vullnetare. Çështja e zekatit nuk është kanë dhënë vjetën e si mjetës po ja. Nuk është ashtu. Pra hodhë, meri. E qka ka po pejgamberi sallallahu alejhi vesellem me zekatin? I ka ushtje fukarat? Ju ka ble bukë, ju ka ble iftare si fyrë? Jo, vëllai dashur. Por zekati është institucion i cili e zhduk varfëri. Pra shoqatën e parë, ose organizatën e parë humanitare në rruzullin toksor e ka formu pejgamberi sallallahu alejhi vesellem me urdhër të Allahut xhallahu. I ka thënë, merre prej të pasurve, jep të të varfër. E si t'jo ja? Si, kështu? Jo vesh për t'i ushtjeje. Jo vesh për t'i ushtjeje me buke për t'ju bleni par qarabë. Jo vëllëdashur, pa ajt i ka zanat, ja bleni një mjetë. Për shembull, është një njeri, është i varfër, nuk mundet të punon. Por është i fuqishëm, ja blem një mjetë, për shembull ja blem një koliqe, del në pazar, punon. Pastaj kur bëjmë edhe par kapital, ja blem një kerë, ai del taksin mbi pazar. Tani të punoje, atëherë ai do ja. Çu do ta shtukim fukarëllën? Ka një grua, ka vajza, po nuk ka kush punon në mesin e tyre. Çka bën? Çka bën Islami? Ja blem një makinë ose sa makina dhe ato bëhen rrobçepsa dhe punojnë dhe çesën bukurëve. Pra, e çtu me radhë. Pra, zekati nuk është për ta ushtije fukarat, zekati është për ta ngrit fukarat, për ta qitë prej fukarallëkut e për ta bëtë pasë. Këtë kuptim e ka zekati. Nëse musliman të gjithë të bëjnë zekatin, atëherë nuk ka nevojë me shku fukarat dhe me ju ble pa qetë. U vëzër të dashë, i kemi bo njerëzit fitra iftijaq, i kemi lanë qashtu, jepë si mjetë një pa qetë, për bajram e një pa qetë për Ramazan. Jo, nuk ka shërimi ki o vledatë. Po shërimi është të bëhet zekati, të bëhet sadakaja, të bëhet të dhënat vullnetare dhe në lagjen e vet të kujdesen në lagjen e tij të mos lënë fukarat, po çati fukarat t'ja mundson, t'ja gjeni vend pune, t'ja blen një mjet që ai të punon dhe ta fshin në listën fukarallëk. Ky është çollimi i zekatit. O vëllezër të dashur, e ata që nuk e japin zekatin, pra tash nuk ka halife, nuk ka Ebu Bekër, ha, nuk ka Ebu Bekër, ti shpadh luftat i qesë e zekati. Por, ta shka të regon Kuran i Kerimi, Allahu dhu gjelatë, وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِنَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشْرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Ka zonë dhe atyre, që e ndalin pasurin e tyre, ari, argjend, valut, pasurin, e cile, atë të cilin ato e posedon, dhe nuk ja japin zekatin, بَشْرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Atyre jepu miqde, subhanallah miqde, popo, jepu miqde, se ato bëjnë hajgare me dinin e Allahut xhelal, edhe ti bën hajgare, jepu miqde. Miqda nuk jepet për të keq, miqda jepet për të mirë, po thuj atyre, miqde ju qoftë xhehenemi. Allahu xhehenemi miqde, ta si halë që është dikon me xhehenem, po Allahut xhelal, jepu miqde me ndëshkim të xhehenemi, pse? Se ato talen me dinin e Allahut xhelal. Dhe se të dash, shumë ajete kuranore dhe shumë hadise të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem flasin për çështjen e zekatit si obligim. Andaj Allahu xhelal na përshkruan për bujar, për ata që japin nga pasuria e tyre, thot meselul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillah. Shembulli atyre që pasurinë e tyre e ndajnë në rrugë të Allahut. Si ka shembull, ke meseli habbetin, sikur një kokër bereqit. Embetet seba asenabi, ajo bin 7 filiza. Kullu sëmbulletin mi e të habbe, dhe qdo filiz nga një kalli, dhe qdo një një prejtyre nga 100 kokra. Pra 7, ka 100-700 kokra pre një farë, pre një kokre të cilë e hudh bujku në arë, Allahu Gjellali e bereqet ati, edhe ja shumë fishon për një 700. Na jetin tjetër thot, Pirki ajet nga zbritur me rastin e, në luftën e Tebukut. Në luftën e Tebukut, di ashab e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem e murën për sipër ta furnizojnë ushtrinë. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, sahabi i shtuar, ka
thonë, ja Rasulullah, unë i kam gatshëm 8000 dirhem, 8000 dirhem në shumë pare në ato ka qenë, 8000 dirhem thë i kam gatshëm urdhnarë, për ta pregadit ushtrinë për luftën e Tebuk. Osmani radiallahu anhu, thë, ja Rasulullah, ato që s'kan mjetë, ato që s'kan shpatë, ato që s'kan tesha, mi le mu thë, unë dhe t'i veshi, unë dhe t'i pregaditi. Allahu më gjelarë për haktet, ti në dive, e zbriti këtë ajetë për anon. Tha, ata që shpenzoj në rrugën Allahu më gjelarë, Allahu dhe të farë shumë fishonë, sa për një sa, për një 10, 30, për një 700, ju do një fulli me një shumë, bila aje rritë dhe më shumë, e ngren numrin Allahu më gjelarë, sa do një jetë. Prandaj, zbriti këtë ajetë në hapun e këtine disa hapëve, por ki vazhdojnë për mbarë musliman. Nërsa, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, njeriu i cili shpenzon për hir të Allahut xhallahu, dhe njeriu që nuk je, bëhet dështrejt, sa ti shenja, ti pun, Allahut xhallahu i don shumë, trimëria dhe bujaria, trimëria dhe bujaria jo shumë të dashurat e Allahu Gjellar. Dhe dy melaqe Allahu Gjellar i qonë, njënën e qonë të ajtë që jepë, njënën e qonë të ajtë që shtërëndon dorë. Pra njënën jepë ndarë, a jepë sadaka, se qatë është pak punëm dhe se të darë. Bile ka pas sahabit pe gamberit se Allahu Gjellar, i cili ka fitu për shdo vit 400 dirhem, për shdo vit ka fitu 400 dirhem, ka qenë fitimi ti, asë një vjetë nuk ka dhënë zëqo. E pëse s'ka dhënë zëqo? Se s'ja ka mri vit, e ka hargju para se të vinë më të morë. Fitimin e ka hargju, se ka prit ta jep zëqo. Në thot e ka hargju para se të jepet zëqo. Pse? Se e ka kuptu thonjën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë, Allahu Gjallahu Gjallahu, qonë një melek të aj që jep, dhe një melek të aj që sjep. Aj meleku të aj që jep, thot, o Zot, shtoja pasurin dhe bonja jetën të lumt, bëndua. Të aj që sjep, Allahu Gjallahu Gjallahu, thot, ajo melake urdohet ka Allahu Gjallahu Gjallahu të thot, o Zot, ti pakoja pasurin dhe kur mos jetë rahat në dynjo. Bëndua. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kjo botë mbahet me katër lloj të njerëzve. Kjo botë mbahet, vazhdon të jetojnë për hatrën e katër lloj të njerëzve. Bi adlil umara, tha me drejtsinë e udhëheqësisë. Me drejtsinë e udhëheqësisë, që vështirë këtë gjesh udhëheqësi të drejtës në rrugën e tokë. Me bujarin e të pasurve, me bujarin, me gjumetlëkun e të pasurve, me diturin e djetarve, me diturin e djetarve të mirëfirë, që e folin të vërtetën, e thonë haku, ja thonë edhe amirit edhe zëngini, ja thonë të vërtetën, dhe në fund me lutjen e fukarave të një, me lutjen e fukarave, pra udhëheqësia e mirë, zënginat e mirë, djetarët e mirë dhe fukarat e mirë të cilët bëjmë dua. Pastaj tha, gjehnemi do të ndizet me tre loj njerëz, e kundërta, me tre loj njerëz. Udhëheqësi i keq, zullumqar, diktator, që zgajlose për popullin, që t'jon veç interesin e vetë, pa marë parasysh, a është kryetar i bashkisë lokale, a kryetar komunë, a kryetar qyteti, a kryetar qeveri, a kryetar shkolla, a kryetar i ndërmarit, a është udhëheqës. Pra gjehnemi do të nizet me përgjegjësin zullumqar, me të pasurin dorështrend, dhe me fukaran qalëmgji, Zotin Aru. Pra këtojnë me të cilët do të nizet gjehnemi, andaj vëzër të dashur, shumë raste kemi në histori që vërtetojnë hadisin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cili ka thonë davu merdakun bis sadaka, mjekoni cmundi të juj me sadaka, mjekoni, ilat, sadakaja cmundi t'i bëhet ilat, vëllahu bila, kur e ka dikush një cmund, e ka provu me qeshit ilat, vërse ka provu me
me ilaqin nga barnatorja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Cila është barnatorja e pejgamberit? Shko mere një barë, një ilaq në barnatorin e pejgamberit, në apotekën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E si ka emrin e ilaqin në barnatorin e pejgamberit? Që e shonam të smundin, e ka emrin sadaka. E kini të smund, jep sadaka. Gjeni fukara, një njerit ngrat. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, shoroni të sëmurit e juj me sadaka. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kush ja krin një punë një njerit që është ngushtuar shpirti me për çështje materiale dhe ti e ndihmon ato, Allahu xhelal i ngren 70 belaja prej teje dhe familjes tonë. 70 belaja i ngren për hatër sadakas. Dhe i qon 70 bereqit. Pra 70 belaja i ngren, 70 bereqit i qon. Një ndër ato është shërimi të sëmurit. Andaj një njeri i pasur, vëllezër të dashur, që është vërtetuar, ki tregim më shumë i vërtet, një njeri i pasur, ishte smur nga zemra. Shkon bën kontrol, mjekët konstatojnë se ki duhet të operohet në zemrë. Pa tjetër, intervenim kirurgjik në zemrën e ti. Dhe ja caktojnë afatë. I thonë, filan date, filan mujnë, ti duhet me ardhë dhe me u bërë operacion në zemrë. Kret gajle njëri u, do operohen, pak ju ka së të shpirti, i pasu, ka dhonë, ka ndihmu, ama edhe mo të ashtu, binë zonë njëri, atëheri afrohet Allah më të gjelar, ja kur smuhet, ja kur ka dhe një telashe, është në afer Allah më të gjelar, e si do mos i së muni, është afer Allah, kur aje e ndinë rezikun nga smudjet. Dhe një ditë për ditëve, kitu kanu rrugës, një grua, një një shqitore, në një furë, edhe i thotë, furën gjisë, a ka mundësi me ma dhonë një bukë veresi? A ka mundësi me ma dhonë një bukë veresi? Se djali më ka ndru jetë, e më ka lënë 5 fëmijë. E s'kam me qka t'ju shkej, nuk kam sot t'a pagu, ma jep një bukë veresi. Ki kur e pa, ki i sëmuri, i pasur, kur e pa halin e saj, tha pse no, pse tha veresi, tha nuk kam. I tha du qëm gjizë. Shqitjofa, sa herë kur të vinë të merë bukë, epja bukën, shkrujën fletore, në fund të mujës, unë do vitë të apamu. Tha jo vetëm bukën, po edhe shiria, edhe krim, edhe vaj, qka të këtë nevojë, por ushtim këse familje, epja, hargjin, në fund të mujës, unë e vitë dhe bëjë pagesë. U këthia ju plaka kërë e ndëgjë, po një doafa, o së, kur të keqë e këti njeri mos je? Që shërbutë? Ozo, kur keq këti njeri mësi, për hatrin e qatin e jetimave, ki e ndif amër këtë lutje, kër e ndif lutje në platë, kër e ndif lutje e fukaras, ndif knashtësi në zemër, dhe shkët e shpia me vullnet, me knashtësi, kër e panë fëmijëve, babo diçka i disponum, elhamdulillah hajë, tha, ndi diçka letësim në zemër, në trupin tim, nuk e kam atë cikletin, se boni një plak lutje për mu. Ja u tregoj rast, ata i gritën duar, edhe fmi, i gritën duar të thënë, o Zot, si e ka gëzu baba jonë, atë familje jetima, në gëzo edhe neve me shërimin e babës. Baba jonë e pa gëzu një familje, o Zot, në gëzo edhe neve, se edhe ne jemi piklu, jemi mërzit se baba duhet në hinë operacion, bon duar, edhe ashtë kishkon mu për mu, pagun, hargjimi, pa kur far brengi, elhamdulillah, sa është logaria që kaqë, nuk e pitë ma të gjithë, merë haku më dhamë, kur të vinje, epja, unë e pagun, shkon një mujë, dy mujë, i vinë radha, që i ka pas caktume, me shku në spital, mu bo operacion, ama ka ndryshu, kretë ka ndryshu, kur shkon, thëtë e diqka, njëherë duhet me hinë kontrol, thëtë, po thënë mjekëm, thëtë në bëtë operacion, njëri pa hinë kontrol të fundit, kur e marin e kontrolën, habitin mjekëm, thëtë në zëtë, qëka ki bërë ti? Qëfar ilaqë ke bërë? Kur far ilaqë s'ka bërë? Jo, më gati për operacion. Thot, vallahi, billahi, ti nuk ke nevoj për operacion. Zemra jetë s'ka nevoj, elhamdulillah, pas ka shmeru, s'ka nevoj për operacion. A nuk vërtetohet hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, da vu mauta, da vu mërdakum bis sadaka? Allahu kujtëra, për hir të sadakas, dhe zërë të dashur, bën që edhaj që sësh musliman të shpëtojt. Ja një rastit, është për habit. Një musliman
Pas ka agjeru ditën e jetë. Ka agjeru ditën e jetë. Ama niftar, kër fi vakti iftarit, nuk ka që ka të bo niftar me familje. Dhe në qashi, kujt i thot, afrohet të një argjentar. Afrohet të një argjentar, thot, për i zatë zotit. A ka mundësi me mdojnë veresisat hola që të blej darë për familje, në thot iftar. Atë Ramazanin e ka qëllu për hitë Allah, për gjelat në finde. Thot, nuk kam darë të shkroj fëmive. A ka më mdojnë të shka, thot, nuk jem, thot, nuk kam. Amen. Nuk kam. Ka raste që njerëzit shumë i tiron qërë. Atë ka lipë avë dhe atë ka lipë fise bilila, u emme sa i në felatën hë. Lipë si mos e këte prafë. Me përjashtim që ato që vinë për derë gjamive, që ato tjere që e kanë merak, vinë për derë gjamive, hinë edhe vrenda në borë. Për fatë të keqë, dhe zë të dashën, një dashamir, të regoj se ditë e në gjumon lipin të dera, ato sa Allahu alem, sa jo musliman, sa musliman, e fukarane, nuk e dim, po për fatë keqëta, o gjësik ishte të bu disa vare që kështë ndonë të dire gjamis, shkun bashkë edhe bitën, letën, dyqan, birë. Me parët e musliman, me shkun e bitë, letë, birë, opinë. Këtu dhëtë keshë kujdes, por nëse kure shese është musliman, dhe është ift, i atëgji, është në vejtarë, mëse këtë prapë, jepë. Njoni pas ka thonë një grua i thotë, njoni thotë, mjep disa pare se e kam fëmijë në spitalë. Edhe ki që t'jam të t'hodha, thot, atë dalin, atë krynë pun, jetë disa t'hodha, thot, atë të krynë pun, ja ka dep, atë t'i krynë pun, fëmine ka spital, tha, atë të krynë pun, tha, po të më krynë edhe iku lërdu, shkoj, mur po arët iku, një në afru që i kish njofë, tha, dhe dashko, ajo t'ka rejnë, tha, se nuk e ka fëmijë në spital, ki nuk tha, po më pas ka mashtu, që këtë jam marë pra, a di qka tha, falemderë, zotit që përbleft, që më lejmërove, u bona rahat, se shikir se pas ka fëmijë në spital. Kjo u gëzu, tha, unë ja dhash, si kur ta këtë fëmijë në spital, njëjetin, unë Allah më shpërblet për njëjetin, unë ja dhash si kur e ka fëmijë në spital, po ti, zotit që përbleft, bosh hajë, Allah i razikov, që më garantove, më rahatove, u bona rahat, shikir që se pas ka fëmijë në spital. A ju që i ka një është problemi, ja se unë i kom dhëmë për fëmijë në spital. Pra, ki njeri kur lipi pre argentarit, dhe Allah i dashu, mjetë pak të hola, veresi, ka me t'i këthi, se nuk kam me qka të shtroj sofrën me fmi nda. A i refuzoj, ta nuk kam. Karshitina ish një argentar jahudi. Kur e ndiju jahudi, dhe hecme, qka problemi, ta një dërhem duhet për të shtru fmi dhe da. Qiti dhe dërhem jahudi, ja tha, që e meri pimi. Dhe, a i një pinjot, ja dha dhe, që tha dhe dërhem pimi. Subhanu, shkon këtë shpija, blenë për iftar, para iftarit, si që dini se duaja bëhet kabu, para iftarit të fëmive, dupe një lutje sante speciale, një lutje të posashme. Hamba, për shfar lutje dupe? Sante dupe një lutje o Zot, që jahudia që mi ka dhonë dhe dërhem, për në mëslimu. Edhe fëmijë t'i kretë duke, durët pasta, me Ramazan, ozo, qatë jahudin që ja ka donë babës dhe të dërhem, e na e ka shëheshu sofrën për iftar, ozo të bënë e mëslimat. U pranu doaj para iftarit, doaj e fëmime, e fukaras, u pranu. Aj që nuk i dha, në gjumë andër shefë si kur kiameti ka krisë, edhe ka donë mahshër para Allahu të gjelam, e me një ngushtice, me një izet, e me një vend tremshëm, frikushëm, karshi shef gjenetit. Karshi shef gjenetit dhe një palat shumë të bukur. Dhe ju thot me lakje, a ka mundësi unë në qatë palat hi se jam musliman? Unë jam musliman, pëse më keni shti këtu në këtë shtipësni? Unë jam musliman, unë kam kjefë qëkoj të qaj palatin gjenet. I thot me lakje, a i palati yti ka qenë, ama e këndru me një jahudin. I yti ka qenë, ama e këndru me një jahudin. Tha, pse e këndru? Tha se, në vend t'ja pishti fukaras, e la është këti jahudia, jahudia ja dha dhe dërhem, e këndru palatin në dhe dërhem. Qka bo një ki? Sa unë ngritë në vëngjes, shkon dë qanë e prejtë jahudin, jahudia me njëherë, sa vjetë, i thotë,
a bën ti apo në ty 10 dirhem që ja ke dhonë ati fukaras? Tha ja, ja kom dhonë për shpirtin tim. Tha për 100 të ti apë? Tha jo. Tha për 1000 të ti apë? Tha jo. Unë nuk jam si kur ti të ndrë palatin me dirhem dy njojë. E? Tha ti u ma shkove ndrove me dirhem dy njojë, unë tha nuk e ndrojë. Milion dirhem me mdhonë nuk e ndrojë, tha. E mora, e mona mbi vetën. Tha, pika e din ti, tha palatin. Tha, ta shke artë mi ardhe dirhem, kër e ke po palatin, ona, ha? Tha, po ti si jahudi? Tha, kush ta se u jahudi? Pra, më si kam shku të shpija para se blej, para se të vit e flej, Allah mua ka bërë nasit, e kom shpre shahadetin dhe jam bërë muslim. Në u tem, tha, onë mua jam musliman. Duaja ti në fëmijëve, pra, ato bo njëftar, njëftar bo dua, ki para se të vjetë të flenë pranon islamin, ati Allahu Gjellal ja të regon palatin, po edhe këti ja të regon, mos më bashkëtëra, mos më bashkëtëra, se ti e musliman, palatin e ke marë për dhe dërhem, mos e shqipë. Për dhe zetë të dashë. Pra, i ka ndiri sallallahu alai sallam, jo për kotë, jo për kotë, i ka thonë ati sahabijut, rëti Allahu anhum, i cili e morë misafirin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I shkoj pejgamberit një misafir te xhamia namaz tjacis. Tha ja Resulullah, unë nuk kam ku të buj sante, unë jam misafiri jotë. Subhanallah, pejgamberi në gushnu, ku ta qoj? Vaton jo, ushqim jo. Ju tha xhamati, a ka dikush që e merë këtë misafir? A ka dikush që e merë këtë misafir? O ngrit njën i tha, unë ja Resulullah, e morë, e murë, e qëtë e shpija. Kanë pas varfrim, e vërtet që shfarë varfrim, s'kanë pas njerëzit që ka shtrojnë për iftarë, o vredashtë. S'kanë pas njerëzit një misafir të pranën, por a e murë dhe për shkët e shpija. I tha, shoqës, tha, a kemi di shka për të ngronë? Po, tha, kemi sa për fëmi to. Tha, po, unë e kam pru një misafir. Tha, mirë se ka orët misafirin. Mirë se ka tha, mirë ke bo, që ke pru misafirin. Vlajdash, sot grove tonë, me vaqë një misafirin. Ja prishin ato, këtë uket, ha? Ja prishin së bukurimin. Po, ku e qënë këtë misafirin? Po, që e që? Po, mere qënë kafe, që a djepe një kafe, hajtë dhe në bafë. Tashmo, tashmo kemi hinë mod, ha? Tashmo shpia tonë a jënë bo mahrum prej misafirve. Vokdhe zë të dashmo. Vëllohi, kemi po shpia mahrum. Misafiri kur hinë shpi, misafiri kur hinë shpi, hinë me na faka në vetë. Kur del, ti le se vapet dhe shkonë. Kur hinë, hinë me na faka. E benë Allah më gjelar bereqetin, e kur del, nuk ta merë bereqetin, po ti le se vapet. E ne të është të mo, rahatim një bërë. Edhe iftaret, edhe mikpritjet, edhe me vlutit, edhe takimet, kretë në për restoranë. Nuk e di, a tash kimi ma shumë dhoma e shpi, a për para kimi posta. Si është problemi? Nesë, ajo. E qëjtë pejgamberit, sallallohet se letë, misafirin, tha mere, sahabiju, sahabiju e qëjtë misafirin të shpia, gruaja me qefta, mirë se ka ardhë misafirin. Allahu që përbleft që nga këtë punë misafirin shpi. Tha, fëmijëve, ushtimin që e këndajtë, fëmijë do t'i venë gjumë. Maherë do t'i vinë gjumë, kinësë është fanu buka, e t'i zonë e gjumë një fëmijë. E pastej, fëmijë t'i se gjumin, po ushtimi shumë pak, që mos më gushtohet misafirin, sa e regulon sofrën, e shimë dritën, apo kanë qenë me lomë, me qiri, e shimë dritën, që t'hajë misafiri rahat. O misafirë thamë falë, njërë t'a dritëm këtë lomën, kjo ka punë, po ne që këtu do harë, ka dane, e ma ndej dardezim, ani nuk qënë pesh, misafiri me rahat hanë, a i heq nuk hanë. A i vesh përnë se hanë, a më misafiri t'hajë. E shimi dritën që t'a rahatuj misafirin, nuk e shimi dritën që t'kujtoj misafiri se nuk jam shpi. Ha, shimi dritën, t'kujtoj se si vikëtu. Me ka ndryshuar raport. Angër misafirin, ishtë roj, raf, letë, në ditën sada, e mu misafirin dhe në gjami, kur dhe në gjami, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, Allahu dhu gjelal, është kënaq me ti, është bërë azi, tha, që ka këmboj, ja Resulullah? A në këshin e dritën?
anuk e shumë e dritën ta bashkërosh musafirin. Prindi ka kallzuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah, i prici musafirit ton, fëmijët i ka vënë gjon, edhe vetë nuk ka hongër, e ka shumë dritën që falë musafirin rahat. Pejgamberi ka marrë veç kjo habit, tha, Gjibrilin ka tregu dhe është mahnit me punën ton. Pra ju thiruna ala enfusihim wa laukale bihim khasasa. Jopin për parësi i vlau dhe vetë edhe nëse kanë nevoj. Edhe nëse kanë nevoj, jopin për parësi i vlau dhe vetë. A ne kur jopin dhe nëse? Po si te proje diqka? Nëse te proje diqka, jopin. Nuk hahet ma kjo, ka vjetru, e pja diku. Nuk veshet ma kjo, ka vjetru, e pja diku. Ta lip diqka qka ti duhet, ja, po kjo më vimë, po kur dhe ta jak atë që duhet ti, kur dhe ta, ka këdhonë nëherë diqka qka duhet, apo vetëm ajo që sëmë duhet, a? Lëmë të nërën birë hatta, tu fiku mi ma të hibun, Allahu Kullu Gjelal dhe, nuk mund të arrini mirësin, dhe knasin, Allahu Kullu Gjelal, të risa nuk e jepni ato që e doni, ta jak është atë që e doni. Se jalla e budherun nga fariu, ati fukaras devin matë mirë, tha mere që kemë matë mirë, tha ruje për ditë vështirë, tha jom të të dhonë që të ruje për ditë vështirë, pra ta jam ndu njo që të mdallin ditën e vështirë, ditën e kiamit, ditën e mahsherit. Hazretja ishe kër jepte sadaka, e parfimos, o dhe dosh, e parfimos të atë monedën, me mirisë e linte dhe ja i pëte fukaras. I tha, o në në muslimonë, po pse parfimos, e fukaras, tha nuk e parfimosi për fukara, po pse parfimosi, pse linë me miris, se vallohi tha bindje kom se sadakaja, para se të mrinë në dorët fukara, s'kam rritë Allahu Kullu Gjelal. Kam rritë Allahu Kullu Gjelal, pra kom qifti vije era misë. E pas të fukaraja bon të dua, Hazretesha bon të dua. E pse bon dua, aj bon dua ti, dhe të duaja për duan, sadakaja të besi për Allahu Kullu Gjelal. Innama nut'imukum li wajhi Allah, la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Allahu Kullu Gjelal regjistron për njerëzit që kanë dhënë për hir të Allahut Kullu Gjelal, do të ne ju ushtejmë juve për hir të Allahut. Nuk duam as të falenderoni, as dua të doni se ne këtë japim për hir të Allahut Kullu Gjelal. Pra, raporti kështu është edhe të dashur. Ndërsa neve edhe për zekatin, edhe për ato që farz obligativ që ai që si e për zëqatin ndëshkohet në gjehnem, Zotin arrujt, e sa është për zëqatin? Zëqatin është 10.5%, që do të thot 1.000 euro, 25, 10.000 euro, 250. 40.000 euro me i pas, duhet me dhe 1.000 euro. 40.000, një dele, subhanallah, 41, pra 40.000 euro i kirë. Nuk janë bërë 39, edhe qatë hujë, a është e hujë. Në 40.000, 39 janë tua, njona është e huaj, ti e ke uzorpuat. Ajo është haki e timve, ajo është haki fukarave. E që thotë Allahu Kullu Gjelal për këtë? Inna ledhina jakulune e vale ljetama thulmen, innama jakulune fi butunihim nara. Ato që hanë pasurin haku në jetimit, endanin haku në jetimit, ato e kanë hangër zjarin, e kanë shti zjarin barkun e vetë. Pra barku i tine në ditë kiametit dhe të mbushet me zjarë. Pse? Se është mbush në njo me haketimi. Por është përse akë në marë në jetimi, me gjithësën time më rekonfitu. Po unë bytë në vladi, në regu bërë dhe dashu, kretë në regu. Sa do që të mbytësh, sa do që të lodhësh, 39 të në tua, njo e 40 nuk ashe jotja. E 40 bidje të kishë, se nuk ashe itja. Ndaja ato se nuk ashe itja, nuk ashe fajri. E diqka e përlong edhe atjetë, edhe ajo mbetet pa bereqet. Për andaj, ka hum bereqeti, ka hum muhabeti. E pse me dhe dashur, se e them ligjin e Allahu Kullu Gjelal. Pra, në euro, 25.000 euro. Në ari, pra në ari, sa në 81 gram, në 81 gram, ari, 14 karat, 81 gram, disa ulemo ka mund 85, 81, 85, më varet, pra, në 85 gram ari, 14, bojshin nja 800 euro. 18, bojnë 1300 euro. Pra, njësa bizeqatit, është me ari.
Qatë një gromazhe arit, nësë është 14 karat, atëherë bojmë 800 euro. Nëse është 18, atëherë bojmë 1300 euro. Pra njësa bizeqatit është në 800 euro ose në 1300. Me gjitha të mërë e udhës është që ti, nëse është puna për zinetin, që shumë herë për pyke, nëse është puna për zinetin, atëherë e pyte argjentarin që ka që gram kam 14, që ka që kam 18, që ka që kam 22, a që ka jërë ato karata, e hajtë të rego se që kjo që ka që dëbohen, pra kër dëbohen 85 gram, vlerën asaj e jetë 10.5% si dush të shpëtojsh pre azabit gjehnemit dhe të bësh razin Allahu të gjerat. E sadakaja dhe në vullnetare, pa në mes të sadakajve tjera, kemi sadakatul fitri. Sadakatul fitri është për Ramazanin, si kur se visejmë zdja për namaz. Kur bëjmë dhe një harrejës namaz, që ka bëjmë? Bëjmë se visejmë. Sadakatul fitri është si kur se visejmë zdja për namazin. Pra, sadakatul fitri pastronë Ramazanin dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, nuk ngrihet Ramazani i Ramazanlis, i cili e ka borë sadakatul fitrin, si mos e jepë sadakatul fitrin nuk pranohet. Pra, jepë sadakatul fitrin. Kush e ka borë të jepë sadakatul fitrin? Qaj që e ka borë të jepë zeqatin, qaj që e ka nisabin, pra, e ka nisabin e zeqatin, qaj jepë edhe sadakatul fitrin. Lusim Allahu Gjellal, ata që kanë mundësi dhe kanë obligim, le ta japin zeqatin, le ta bëjë razin Allahu Gjellal dhe ta pastrojnë pasurinë e vetë. Ato që kanë mundësi me donë sadakatul fitr, edhe ato japin dhe ju planon Allahu Gjellal Ramazanin e tyre. Ato që s'kanë zotë ju dhashtë, inshallah, e kullu ka li hadha, astaghfirullah li wa lakum, wa akhiru dawana, alhamdulillah, rabbil alamin. O Zot në bashko, si një të dalidh, fati muslimam dhe zemrat të najdridh, në mos ma shumë, i lutje sinqert, për një një tjetërin të kem dert. O Zot në bashko, si një të dalidh, fati muslimam dhe zemrat të najdridh, në mos ma shumë, i lutje sinqert, për një një tjetërin të kem dert. E shejtani gjelozon, neve bashdon me na po, mundohet në gjdo mënir, në mes në shpitën e me bom. Be urcije me durim, në gjdo svit do të kalojm, me shejtanin dy luftim, dhe inshallah do t'vitojm. Me shejtanin dy luftim, dhe inshallah do t'vitojm. Unë vazhni pa interes, një një tjetril ne t'a dojm, dor për dore për në gjennet, dhe sigur do të marshoj. Unë vazhni pa interes, njëri tjetrin ne të doj, dorë për dore për në gjennet, dhe sigur do të marshoj. O Zotë në bashko, si një të dalidh, fati musliman dhe zemrat të najdridh, në mos ma shumë, një lutje sinqer, për një një tjetrin të kem dert. O Zotë në bashko, si një të dalidh,
fati musliman dhe zemra të najdrir, në mos ma shumë një lutje sinqer, për një një tjetrin të kem dert. Besimtart janë si një truk, që askush nuk mund t'i then, nëse një gjym tyrë së muret, krej trupi dhe mbjere ndjen. Të bashkuar bëjmë kalam, dora shka u cun në prek, nja për krejt e krejt për nja, jemi gati për me vdek. Nja për krejt e krejt për nja, jemi gati për me vdek. Allahu na ka premtu, që një dit do triumfoj, nëse jemi të bashkum, gjithë botën do të sundoj. Allahu na ka premtu, që një dit do triumfoj, nëse jemi të bashkum, gjithë botën do të sundoj. O Zotë na bashko si një dalit, fati musliman dhe zemra të najdrit, në mos ma shumë një lutje sinqer, për një një tjetrin të kem dert. O Zotë na bashko si një dalit, fati musliman dhe zemra të najdrit, në mos ma shumë një lutje sinqer, për një një tjetrin të kem dert. O Zotë na bashko si një dalit.